Arjen Konomi ka lek, kam dëgjuar që ka lek, edhe vetëm për lek do ta mbaj Arjen Konomi. Se Arjen Konomi nuk hyn kur për asgjë. Yes! Ke problem? Rrisit duash ti, rrisit duash. Kalon tek foto tjetër regjia. Po. Ku rrisin si peshke ke? 23 kg, më çfarë do presësh?